Kemi ardhë në çarshinë e vogël qytetit bukur të Gjakovës, e kemi një banesë prej 57 metër katror në shitje e në katin e parë. Për ma detajisht, tash do shkojmë ta shohim. Në qendër të Gjakovës dhe shumë afër me çarshinë, jemi në këtë banesë prej 57 metër katror, ku ne do e ofrojmë për shitje në vlerë 55.000 euro, apo në metër katror del çmimi përafërsisht 960 euro në metër. Është në katin e parë, e lëshuar me qira në vlerë 200 euro në muaj, është me fletë poseduese dhe shitet si e tillë. Kuzhina është me të gjitha pajisjet. Televizioni, eli është mjaft komod, tryezarinë e bukës dhe pjesa tjetër tash edhe do ju njoftojmë. 57 metër katror banesa ka një organizim shumë funksional. Këtu e kemi banjon, pjesa e paradhomës dhe tash po futemi në dhomën e gjumit të çiftit. Ne e kemi organizuar të tillë me dy parë dollapa, pjesa e dollapave për fëmijë dhe për çift, shtrati. Organizimi i banesës, siç ju tregova, ka një funksionalitet të plotë. Orientimin e ka të hapur nga lindja dhe jugu, gjatë tërë ditës e rrok dilli e me pak nxemje gjatë dimnit ti e ngroh këtë super banesë, mjaft simpatike për një çift. E nëse dëshironi me blej, siç ju tregova, për qiradhënie, qiraxhiun e keni mbrenda 200 euro çdo muaj ua paguan.